Katër ditë pas vrasi së Demir Backës gjatë një atentati mafios skandal dhe tajtë reja nga dinamika e një gjarës së rëndë. Demir Backa, mbrëmin e së shtunës ka qenë në qëndrën trektare së bashku me djalin dhe një ta afrëm të ti. Teksa kanë dalë nga lokali në të rast të qëndrës trektare kanë zbitur në katin e pare janë drejtuar në dalje, për tek parkingu, ku kishtë e parkuar dhe makinen e ti ti Audi. Dyshohet se jashtë qëndrës trektare kanë qenë informator, të cilët kanë pritur dalin e Demir Backës, duhi njoftuar grupin që të dhe atentatin. Gjithashtu, Nga etimet ka rezultuar se targa e mjetit tip Benz të klas, që përdorën atentatorët për vasin e Batskës, ishin vjedhur gjatë muajve të verës në durës, në mjetin e një pushuesi nga Kosova. <të> Viktima Demir Batska është mbajtur në nënvëzhgim nga një person tjetër i cili ka njëftuar grupin e zjarit. Demir nuk ka dalmi njëherë nga godina, por në makin pasit djali është këthyrë nga rruga për të shkuar në tualetin e qendrës trektare, dhe ata e kam pritur, te i sa ka nesur për tek makina, endë dhe pahi për në të, autorët e atentatit kanë qëluar në bijamin balor të audit, duke me nduar sa i ka qenë ullur në sedile. Por kur kam par që a i ka qenë në këm pas makinës njëri ka dal nga makina, kanë qenë tre persona shoferi njëri ullur në sedile të tjere tek pasagjeri dhe një i tret pas sediles së part të pasagjerit. Dhe ka gjuajtër në dretimin e ti me breshëri duke lën të shtrirë për tokë, është këthyër, e ka ikur në dretim të makinës që e pristë ndezur. Gjithashtu, I afërmi që shoqëron të Demir Backën, ka pasur një komunikim të shkur tërma autori në vrasje së miku të ti, i cili ka thënë, me qëllo dhe mua, por autori ka këthyrë kokën dhe dyshojt që i ka thënë që nuk kimi ardhur për ty. Një per një per një per si një. Pas në autorët janë njësur në drejtim të levanit, por janë këthyrë vetëm pak metrë me posh duke u futur në unazën e fjerit. Me pasat a kanë kaluar në qytet duke u drejtuar në rrugën e fshatit Daulas, në një parcel me jonqë. Autorët kanë lënë makinën dhe i kanë vënë flakën së bashku me armën e zjarrit. Në makinë policia gjithë një armë zjarri Kalashnikov pa fishek dhe një pistolet me silenciator e mbushur me fishek. Fishekët e plasur nga zjarri. Armëve të zjarrit u ishin fshir numrat serial. Makina nga brenda ishte digur tërësisht ndërkohë nga hetimet, ka rezultuar se mjetit ishte fshir numri i shasisë. Tre personat që morën pjesë në atentat janë larguar në këndrit autostradës që ndodhet jo më larg se 300 metra nga vendi ku do të makina e përdorur në atentat. Ndërko në autostrad, i priste një tjetër mjetë për të larguar. Burime nga grupi jetimor pohojnë se qëndra trektare nga ku doli viktima Batska me djalin e të afrëmin e ti. Ka kamera sigurie, por i vetëmi vend ku nuk mbuloj me kamer, ka qenë vend një ku parkoj viktima Demir Batska. Duket se autorët kanë pasur informacion për këtë detaj, pasi personin që ka kryer qitjen, ka qenë pa mask, vetëm e një kapele në kokë, Grupi e timor punon gjithashtu për të identifikuar pronsin e mjetit të përdorë në atentat. Pavarësisht se kjo, duke të vështirë për shkak si rëfshirë nëmri shasis, grupi e ka sekwestruar një kamera e sigurie për të herdur dritë nbi identifikimin dhe kapin e autorve. Nga në tjetur burime informacioni pohuan se që paraditën e së nesërmes, forca policore shkuan të ekbanesa një subjektit të ofëllës, duke kontroluar dhe njëftuan që të paracitit në dritorinë e policisë vendore në firë për të marrë në pyetje. Burimet të regojnë se ishtë subjekti o felës është paracitur në polici, ku ka deklaruar se nuk ka lidhje me njarjen, pasi konfliktet me viktimen i kishtë në bjullur kohë më parë.